Kryeministri Edi Rama u ka prezantuar 4 ministra të rinj deputetëve socialist. Në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, kreu qeverisë bëri me dije vendimin e kryesisë së partisë. Pas prezantimit, kryeministri është përqendruar në mënyrë të veçantë në përgatitjen dhe organizimin për zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit. Ai u ka kërkuar deputetëve që të dalin në bazë dhe të kontaktojnë me elektoratin për të bërë me dije reformat e ndërmarra nga qeveria dhe majoranca. Burime thanë se kryeministri ka vlerësuar si teje të rëndësishme garën e ardhshme politike për të fituar një mandat të dytë qeverisës.